tentoi të manipuloj dinamikën e aksidentit ku humbi jetën 17-vjeçari Kristo Panajoti, arrestohet për shpërdorim detyre shefi I seksionit aksidenteve në Vlorë, Myslym Ismailaj. Ismailaj është prangosur nga kolegët e tij mëngjesin e kësaj të hënë, pas denoncimit të bërë nga babai I shoferit të mjetit që u aksidentua. Për këtë rast, kallëzimin e ka depozituar Thoma Beja dhe djali I tij aksidentuar Petraq Beja, të cilët kanë akuzuar Myslym Ismailajn për devijimin e hetimeve. Ismailaj erdhi në dhomë, aty ku unë dhe familjarët po rrinin pranë djalit, na kërkoi që të dilin jashtë. Dolëm, e kur ndenjë disa minuta, I kishte kërkuar djalit që të jepte një deklarim, ku të pranonte se kishte probleme me shikimin dhe natën e aksidentit kishte humbur kontrollin nga kjo anomali, është shprehur Beja para hetuesve të Vlorës. Këtë shqetësim ai ka përcjellë edhe ministri të brendshëm Sajmir Tahiri. Menjëherë, ministri ka reaguar duke referuar rastin pranë shërbimit të kontrollit të brendshëm dhe ankesave, ku më pas I gjithë denoncimi ka rezultuar I vërtet dhe është prangosur Ismailaj. Efektivi I prangosur ka një karrierë mbi 10 vjeçare në polici dhe në Vlorë shërbente prej më pak se një viti. Ndaj tij prokuroria kërkoi arrest me burg dhe masa pritet të vlerësohet ditën e njëjtë. Vet Ismailaj ka mohuar të kërkuar deklarim nga ekplagosuri, por si provë për të vërtetuar këtë denoncim, do të përdoren edhe pamjet e kamerave të sigurisë së spitalit. Sipas hetimeve paraprake, dyshohet se Ismailaj ka ndikuar në këtë situatë për manipulimin e dinamikës së aksidentit, pasi hetimet ushtrin dhe ndaj firmës që kryente punimet në rrugë. Dy ditë më parë, policia e Vlorës arrestoi inxhinierin dhe përgjegjësin e firmës ndërtuese për shkak të mungesës së sinjalistikës në zonën ku ndodhi aksidenti. Ilirian Tahmazi dhe Tomor Cena akuzohen për shkelje të rregullave të mbrojtjes në punë.